Shëndet jemi shtë televizion duke qeni, jemi drejt për drejt e magazinin informative 5, 1:10 ne vijem do të qeni të rejat kryesore, të cilat kanë shënuar ditën e sotme, që nuk janë të pak ta ka vëzën vëmendje të madhe, ajo që farë ka ndodhur në veri të Kosovës, atje ku janë shpërndar fletushka për qytetarët sërb, et ku bëju bët thirje se si të mbrohen dhe si ta sulmojnë Kryeministrin Kurti, por edhe policinë e Kosovës. Këto fletushka kanë zhuar interesim të madh dhe konsiderohen si nxitje. Policia dhe prokuroria kanë nisur hetimet për këto raste. Do të flasim edhe për çështjet e tjera që ndërlidhen edhe me Tinarin dhe deklaratat e Kryeministrit Albin Kurti, e cili ka thënë se Serbia nuk po nënshkruan marrëveshje pasi që dëshiron që ta pushtoj Kosovën. Në pjesën e dytë të këtij emisioni do të kemi një intervistë interesante me akademikun Muhamedin Kullashi, ish ambasador i Kosovës në Francë, dhe ku në pjesën e parë do të kemi një debat pikërisht për këtë çështje së fletushkave të shfaqura në veri të Kosovës dhe gjendjes së sigurisë në përgjithësi. Derisa të lëshohemi në rrjedh të këtij edicioni, unë do ju njoh me titujt kryesor. Refuzimi i presidentit sërb për të nënshkruar marrëveshjet me Kosovën, kryeministri Albin Kurti në Britaninë të Madhe zbulon se kjo po bëhet për shkak që Serbia synon ta pushtojë Kosovën. Pas grafiteve në veri shpërndahen fletushka kërcënuese për qeverinë në krye me Albin Kurti dhe policinë e Kosovës, inkurajojnë qytetarët të mos binden, japin edhe udhëzime. Prokuroria i interviston të dyshuarit për rrënjën që çoi në vrasjen e 18 vjeçarit në Podujev, dy të miturit mbrohen në heshtje, mbrojtja familjes së viktimës e paraqet vetën si provë kryesore. Marrje Ryshfeti, ish kryeshefi i Këshillit të Pavarur për Media, Luan Latifi, shpallet fajtor, dënohet me 2 vjet burgim e 5.000 euro gjobë, si dhe masa të tjera. Po shkojmë fillimisht ndërkohë shikues në veri të Kosovës, atje ku siç e thamë në krye të herës janë shfaqur fletushka të ndryshme dhe me porosi për qytetarët sërb se si të kundërshtojnë policinë e Kosovës dhe zyrtarët e Kosovës deri në sulme. Nga një grup i padëgjuar më parë, mbrojtja popullore në veri të Kosovës, ditën e hënë u shpërndan disa fletushka me uzime specifike për qytetarët serb, ti kundërvihen policisë e Kosovës dhe zyrtarëve publik. Në gjuhën serbe aty jepen instruksione se si të përdoren koktej molotovi dhe si të goditen policët. Për këtë rast, policia e Kosovës ka hapur rast për thirrje në rezistencë dhe nxitje të urrëties, ndonse nuk ka akoma të dyshuar. Ne kemi hap rast në ndërtim me prokurorinë themelore Mitrovica dhe prokurorinë speciale, thirrje për rezistencë dhe nxitje urrëties. Mirë po, nuk kemi diçka tjetër, do të thonë nuk kemi të dyshim për momentin, nuk kemi të arrestuar, policia është duke punuar në drejtim të ndëshimit rastit. Gazetari serb në veri Branislav Krstiç tha se këta njerëz po punojnë kundër interesave të serbëve në Kosovë dhe duhet të merren seriozisht. Janë shqetësuese sepse kemi propozimet. Qysh bëhet do bomba eksplozive? Në atë mënyrë janë shqetësuese. Ndërsa njohësi çështjeve të sigurisë Fadil Kajtazi po dyshon se kjo fushatë është e orientuar nga shërbimet sekrete serbe. Kosova është duke u fajsuar nga Bashkia Ndërkombëtare si shtet i cili nuk është duke kooperuar me Bashkinë Ndërkombëtare në veprimet që kanë të bëjnë në veri, dhe kjo është ajo që shërbimet inteligjente serbe kanë zgjerë këtë metodë e cila është gjysmë violente, do metodë e cila është në mes të asaj çka është e lejushme dhe çka nuk është e lejushme, me gjithë se pengimi policisë në punën zyrtarë është vetër penali. Gjatitës së martë në veri të Kosovës nuk janë parë fletushka të tila. Për të marrë më shumë detaje në lidhje me këtë ngjarje në veri të Kosovës, jemi në pritje të një linje të drejtë për drejtë me zëvendës drejtorin e policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Hasan Vetan Elshani, e cili pritet që pas pak të jetë në linjë të drejtë për drejtë për më shumë detaje. Pra se çfarë përmbajtje kanë këto fletushka, cilat janë dyshimet e para se kush po i bën ato, si dhe për panikën që kanë nxitur në veri këto kjo ngjarje. Atje pas pak do ta kemi në linjë të drejtë për drejtë Vetan Elshanin, derisa të kemi Vetan Elshanin në linjë të drejtë për drejtë dhe të kemi
gati atë, ne do të vazhdojmë tutje për të sjellur një informacion tjetër që ndërlidhet po ashtu me Serbinë, por që ka të bëjë me deklaratat e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili ka qëndruar në një show në Londër, por para se të lëshojmë këtë kronikë, e kemi tani Veton Elshanin për të marrë detajet e më pas edhe kronikën. Zotë Elshani, përshëndetje. Përshëndetje edhe juve nga politika po të. Faleminderit shumë për kohën. Janë shfaqur disa fletushka me përmbajtje të çuditshme. Cilat janë hetimet e para, informatat e para nga hetimet që po i bëni? Po, informacionet e para që ne kemi është se pas protestës e cila është zhvillu dje, ka pas shpëndarje të një fletushka në përhyrje të ndërtesave, mirë po, ato kanë qenë si thirrje për rezistencë, nxitje të urrejtjes po ashtu, që kështu edhe janë hapë rastet, por nuk kemi të arrestuar dhe nuk kemi të dyshim për momentin, edhe pse jemi duke punu në ndryshim trostit. Zdelçani, a janë shqetësuese për mbajtja e kësaj, pasi që flitet edhe për kryeministrin, edhe për zyrtarët policor, edhe për mënyrën se si ti qasën zyrtarëve policor, si të krijohen, le të themi, koktej Molotovi e tjerë. Sa shqetësuese, me sa shqetësimi merr policia e Kosovës këto? Yes, si janë shqetësuese hiç derisa nuk i shohim praktik këto të veprues, si janë fort shqetësuese për neve, po më parasysh jemi marrë me gjithçka në veri, edhe rastin e Banjskës nuk janë fort shqetësuese këto. Mi po i marrim me seriozitet. Si të qoftë tash do të shohim gjatë çfillimit të dimë dhe se ku jemi. Me çaj probleme të rënda jeni marr në veri të Kosovës, saqë këto po ju duken fare paraqësueshme, të vogla. Jo, shumë të vogla, këto kurrë janë hiç derisa nuk i shohim praktik, të u bën nuk ka gjë kjo punë. Dhe si është bashkëpunimi me prokurorinë e shtetit në këtë rast? Është informuar edhe prokurori i shtetit? Po, po prokurori i prokurisë themelore në Mitrovicë dhe prokuria speciale, komunikimi është i mirë, bashkëpunimi i mirë, mirë po kjo varet tash nga hetimet në teren. Dhe gjithsesi edhe një çështje që Elçani janë informuar për këtë përmbajtje për këto fletushka edhe zyrtarët e Oleksit që janë në veri të Kosovës apo ashtu edhe Kfori. E kanë marrë vesh edhe në mediave, e kanë marrë vesh këtë përmbajtje të një fletushkave, po janë njoftu, nuk është ndonjë problem i madh. Por se nuk vrejet ndonjë sjellje ndryshe nga qytetarët pra pas kësaj këtij rasti. Kemi një telashe me zotin Elshani. Zotin Elshani, nëse më dëgjoni edhe një herë, pyetja ime është nuk janë vrejtur sjellje ndryshe nga qytetarët pas këtyre fletushkave? Ja, nuk janë vrejtur. Ne kemi pa disa reagime nëpër media që nuk i kanë bën këta disa reagime të ndryshme, po nuk janë shumë rëndësi ato. Nuk ka zhvillim ndryshim në teren, nuk ka. E gjartë. Zotin Elshani, falenderoj shumë për kohën që ke gjetë, të lidhesh drejt për drejt dhe detajet që dhatë në emisionin 5. Faleminderit juve. Vazhdojmë tutje në shkuzë ruar të sillim tani kronikën të cilën e paralajmëruan para pra kështë që ka të bëjë me deklaratat e kryeministit Albin Kurti, i cili ka qëndruar në Londër në Chatham House në një forum atje ku ka marrë pjesë, ku ka dhënë detaje se pse Serbia nuk po nënshkruan marrëveshjet me Kosovën. Sipas kryeministit Kurti, një gjë e tillë nuk po ndodh sepse Serbia synon pushtimin e Kosovës. Insistimi i vazhdueshëm i Albin Kurtit për nënshkrimin e marrëveshjeve të Brukselit dhe Ohrit po has në rezistencë po ashtu të vazhdueshme nga Serbia. E kryeministri kosovar thotë se me këtë refuzim, presidenti i saj Aleksandar Vučić synon të lë hapur mundësinë e pushtimit të Kosovës. Këtë deklarim Kurti e ka bërë të hënën në panelin e diskutimit mbi sfidat e sigurisë për Ballkanin Perëndimor, i organizuar nga Instituti Chatham House në Britani, përmbajtja e të cilit u bë publike të martën. Signed agreement between Kosovo and Serbia. Në nënshkrimi marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë është më urgjent se kur. Marrëveshja që kemi s'është e plot, pasi na duhet një marrëveshje me mirë besim që të kemi legitimitet dhe zbatim të saj. Duke mos e nënshkruar, Vučić do ta mbajë të hapur opsionin e pushtimit të Kosovës. S'mund të shoh tjetër kuptim substancial të këtij refuzimi për nënshkrim. Pas kësaj, ata duan ta mbajnë të hapur këtë derë që të kenë dritare të tjera për të kthyer dhe për të përsëritur agresionin. Veprimet që e bëjnë agresore, Serbia sipas Kurtit po i përdor për të mirëmbajtur raportet e veta me Rusinë dhe Kinën. Kryeministri ka drojën që vendi mund të përballet sërish me një rrezik sikurse ai i Banjskës. There are chances for new attacks on Kosovo. Ka gjasa të ketë sulm, por terroristët duhet të llogarisin në policitë e Kosovës dhe ushtarët e Kforit që janë gjithnjë më pak tolerant. Dhe besoj se kjo është arsyeja kryesore pse ende s'kemi sulm tjetër si Banjska. Ata s'na sulmuan sërish sepse pa patrulla të përbashkëta të Kosovës dhe të NATO-s dhe kemi për të punuar fort ndaj kërcënimeve të sigurisë. Ndërsa sa i përket antarësimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, Kurti ka thënë se Brukseli duhet të flasë më tepër me popullin sesa me liderët.
Para bisedës në studio do të sjellim edhe një informacion tjetër. Veprimet e njëanshme të Kosovës do të kenë pasoja, ka thënë emisari i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar. Si Kosova ashtu edhe Serbia, sipas Escobarit, duhet të kthehen në dialog e të respektojnë marrëveshjet e nënshkruara. Shumë prej çështjeve të ngritura së fundmi sipas zyrtarit amerikan do të zgjidheshin me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Për krahja jon teknike, mbështetja jon ekonomike dhe ndikimi ynë politik qëndron pas kësaj, sepse në fund të fundit aspirata jon më e madhe është që Kosova dhe Serbia të antarësohen në bashkim European, ka thënë Escobar. Si që paralajmëruam në fillim, do të kemi një bisedë këtu në studio rrëth qështjeve të sigurisë, shfaqjes e fletushkave në veri, e po ashtu sigurisë në përgjithësi. Me mua është Mesutat Ademi, eksperti kriminalistikës, dhe Fatmir Çollaku, profesori qështjeve të sigurisë. Mirë se vini në studio të ndëruar. Profesor Çollaku, do nisja me ju këtë bisedë. Pati disa fletushka me përmbajtje interesante në veri të Kosovës. Futen këto në kuadër të një lufte speciale ndaj Kosovës, ndaj Republikës Kosovës, apo si duhet cilësuar, sepse përmbajtja ishte me të vërtetë shqetësuese. Po, fletushkat dhe propaganda në format tjera të ndryshme hynë në domenin ose në kornizën e një lufte speciale, një lufte psikologjike, të cilat të tilla praktikohen në situatat ose në hapësirat ose vendet ku cënohet siguria në mënyrë permanente, sepse përhapja e pasigurisë përmes kërcënimeve dhe shantazheve dhe formave tjera të artikuluara si kundër një etni ose kundër një shteti ose kundër një grupi caktuar, në fletushkat e tilla, në grafitit të shumta dhe në modalitetet tjera të shprehjes së këtyre kërcënimeve, pamendyshë që kanë një efekt të opinionit, kanë një efekt të shqetësimit në kuptimin e një pasigurie, në kuptimin e një përjetimi, një kërcënimi të mundshëm, dhe si të tilla lexohen dhe kuptohen si një pjesë e një lufte speciale, një lufte psikologjike, të cilat edhe herë përpërsëri si modalitet e tilla kanë një gjenezë të hershme dhe një të praktikuar të hershëm në vatrat e krizave dhe në periudhat tranzitore dhe ato sensitive në të kaluarën jo të largët. Dhe profesor Ademi, duhet të pyes, a arrin qëllimin, efektin këto veprime? Pra, atë që synojnë për hapjen e panikës në kuadër të kësaj që thot profesor Çollaku? Së pari, ne kemë të bëjnë një zonë, ko zonë krizit, në kështë ashtë zonë që 24 vite, në atë zonë krinë kemë generata, cilë të jënë pregadit për metoda, mënyra, në kohën, në vendit dhe ndaj subjektive të caktuar. Nëse marëm për shambull, pregaditja fletushave është pregaditje vandaliste. Por qëllimin këtë rast të shojmë, sepse pregaditja e ati molotovit ose përdorimi i dhunës ndaj zyrtarëve civil ose pregaditja sulmit të automjete apo zyrtarëve të policisë, këtë rast nuk kemi të bëjmë vetëm me vandalizëm dhe me rrezikim të qytetarëve, po kemi të bëjmë me rrezikimin e institucioneve të Republikës së Kosovës, ku pesha veprës penale shumë e rëndë. Mandat kriminalisti specifikisht. Dhe kjo shkon drejt akteve terroriste, sepse pregaditje ndaj institucioneve të Republikës Kosovës, këtë rash, ndaj policisë Kosovës, ndaj zyrtarve civil, me gjitha ato metoda që janë të parashitura në fletushkën e ty, në përdorimi dhunës, vetë gjykimi, shishën më të prishja automjeteve, dhe të tjenë hapa, si e tha dhe profesori, hapa të parjen luftë psikologike, ndaj, sidomos ndaj zyrtarve civil, por qytetarë tonë dhe në këtë rast zyrtarë tonë policorë kanë tregu maturi, kanë tregu profesionalizëm edhe në rastin e fundit të bajskës dhe unë e presë që policia jonë, si mas procedurava, si mas aty në para penale dhe penale dhe si mas hetuesis, sepse në atë zonë kemë të bojnë jo vetëm me sisteme policore, po kemë bojnë me shumë institucione dhe institutet të sigurisë, kemi AKI-n, e kemi inteligencën e policisë, e kemi shërbimet të ndryshme të NATO-s, këtë rast të KFOR-it, dhe unë besoj që ata në kohë të caktun i mund të monitorojnë dhe të kontrollojnë situatën që mos të eskalon dhe mos të ngritet pesha veprës penale ndonjë akt terrorist. Profesor Zotipës, sa të vështira janë zbulimi i këtyre rasteve, pra i përmendi Zotë Ademi, institucionet e sigurisë që veprojnë atje, agjencia e inteligjencës, policia, organet e tjera, pra sa vështira është që të zbulohen kush i bën këto, pra se me gjithë këto forca sigurisë ka njerëz pra që i bëjnë, që i shpërndajnë. Por nuk është vështirë zbulohet, dihet. Unë jam i bindur shumë që institucionet tona kanë edhe informacione nga vinë edhe këto letushka dhe numrin e strukturat që i qarkullojnë
struktura që pregaditin, struktura që shpërndojnë. Pra nuk janë, nuk është e vështirë të zbulohen, po policia e Kosovës, si në gjithë një deri më tani, janë të pregaditur në çdo aspekt, edhe shërbimet tjera në kuadrat e sistemit të sigurisë, ku përfshin të gjitha, pra në sistemet, janë tashmë në nivelin më të lartë të konsolidimit, duke ju referu përvojave drejtëtanishme të sukseshme në zbrapse, në çfarë do të qofë sulmi nga ona servis, edhe fitoren dhe epilogun 24 shtatori, që është një ngjarje që s'mund të kapërcehet në biseda pa u përmend, sepse interferimet e saj janë të mëdha si në aspektin e serbët, pra, ata s'mund të kapërcehen dhe ata, sepse epilogu ishte i paparashikueshëm për ta dhe një është një referencë se cilës ne mund t'i referohemi në për llogaritjet tona, është qara për performancën e policisë dhe performancën e institucioneve tjera në kuadrin e sistemit sigurisë. Dhe ajo që është më e madhja, më e mira për mua, që thashë edhe djeni në televizion tjetër, që tash Bashkia Ndërkombëtare ka kuptuar realitetin në Kosovë dhe është një vigjilencë e shtuar nga ana e KFOR-it dhe shërbimeve përcjellëse, është qara për shërbime inteligjente, sepse bëhet qara edhe një herë për strukturë dhe rrjet të organizuar mirë nga ana e Serbisë, ku suportimi dhe mbështetja është kryekëput nga qeveria e Serbisë dhe ku vetë presidenti është ndjeni gati për çdo aktivitet të organizuar të grupeve, të cilat janë instrumente, të cilat janë mekanizme të instrumentalizuar në kontinuitet dhe të cilët po ashtu kanë dedikimet e tyre konkrete në kuptimin e realizimit të objektiveve në territorin e pjesës veriore të vendit. Por në përgjithësi, marrë në tonë si onë general, nuk është diçka e panjohur, nuk është diçka e papritshme, këto janë aktivitete të pritshme dhe aktivitete që mund të pasojnë më pas në kuptimin e përshkallëzimit, po jo në mas që goditet dhe atakohet seriozisht rendi juridik dhe kushtetues. Sepse kjo nuk do të ndodhë, pikërisht për faktin e epilogut të 24 shtatorit dhe sqelësisë tani edhe të KFOR-it, edhe të Bashkisë Ndërkombëtare në përgjithësi. Dhe Zolako, e përmendin kryeministri në Chatham House në Londër ishte dje, patën kronikën paraprake, e përmendin që mundësia për një sulm të tillë, pra të një rrezikimi të tillë, çfarë ishte i Banskës, është e madhe. Çdo herë po e themi, edhe unë shumë herë te ju këtu, edhe në televizion të tjerë, dje ishte në televizion tjetër, gjithmonë në 24 shtatorit e këndej, edhe kolegu mesort edhe shumë të tjerë, asnjëherë asnjëri prej nesh nuk ka thonë se nuk mund ndodh sulmet e prafërta, të ngjashme, por nuk mund të ndodh agresion, nuk mund të ndodh sulmi i armatos, nuk mund të hyjë gjendarmeria, nuk mund të hyjë ushtria e Serbisë në Kosovë. Kurse sulme të organizuar në grupe të vogla, numër, por të sofistikuara shumë, mund të ndodhen, sepse është e pamundur me i parandalu gjitha ato sulme. Por do të përballen me rezistencë, do të përballen me një kundër përgjegje të sofistikuar. Po ashtu, sepse tani nuk është më as policia e Kosovës, as shërbime të tjera siç ishin para datës 24 shtator. Gjithçka ka ndryshuar tani. Ne kemi pozitiv për neve. I përmendëm metodat huligane. Pra kur flasim për metoda huligane, flasim për përgatitjet e koktej Molotovi, atyre shpërshpimin e gomave të makinave, ato thyrje të xhamave, armaturat që përdoren. Pra janë struktura profesionale këto që i bëjnë këto apo ka, le të themi, grupe tifozësh, njerëz që nuk janë krejt profesionistë që i kryejnë këto gjëra. Përdorimi i dhunës, këtë rast ndryshon, sepse ata janë duke përdorë metoda të një ndërhyrje civile ndaj një institucioneve të armatosura. Këtë rast ata dojnë me lu viktimin, ose të viktimizohen me aktin e tyne, të dalin para faktorit ndërkombëtar që ata janë viktima dhe Republika Kosovës me institucionet e veta janë agresori, këtë rast po mundohen me çdo kusht ta kopjojnë aktivitetet dhe gjithë strategjinë tonë të viteve 80 dhe 90 ku ne kemi arritë bëhemi shtet, por me të vërtetë Serbia ka qenë agresor në Kosovë, kurse në Republika e Kosovës dhe gjitha institucionet e zbatimit ligjit nuk janë agresor, nuk janë ata që janë persona që përdorin dhunën ose përdorin forcën këtë rast ndaj një etniteti si që është sërb, por ata dojnë me realizu përmes veprimeve këtë rast civile, sepse këto akte kryesisht mundohen përmes pjestarve jo të uniformuar, të kryjnë akte, por ndërhyre ndaj tyne është ndërhyre... Ashtë kamuflash kjo... Ashtë kamuflash ndërhyre përdorimi forcës. Dhe këso ata dojnë marrit viktimizimin dhe shkaktimin e damit. Po se dhe dhe profesori, pas rastis të Bajnskës, që rastit dytë në Republikën e Kosovës, pas Kosharës, ku ata të kthejnë të
poshtruar nga Kosova, dhe të metodologjia e punës. Bashpunimet institucionale kanë ndru në të mirën e Republikës Kosovës, ku informata e sakt ndaj persona që rrezikojnë individin, sigurinë nacionale dhe atë regionale, do të mirët informata me ko dhe veprohet me ko, si nga institucionet e Republikës Kosovës dhe ashtu nga institucionet ndërkombëtare. Profesor Çollaku, fakti që përmendet në fletushka të tilla, edhe vetë përveç stafit administrativ policisë, përmendet edhe kryeministri i Kosovës. Në pse bëhet një gjë e tillë? Për të nxitur urrejtje më shumë, për të motivuar shtetarët më shumë, pse bëhet një gjë e tillë? Për Serbin, fillimisht për i vuqisit e tutje, për Serbin, për gjesti kryesor për këtë rezistencë permanente dhe disa, do më në gjysmën e dytë të këti vitit 23 dhe tani mujtë në fillim të 24-tës, për gjesti kryesor për këtë rezistencë, për këtë ushtim të rrëgjeksunin të pjesën verigur nga anë Republikës së Qeverisë së Kosovës, më falin, nga anë Qeverisë së Republikës së Kosovës, pra për gjesti kryesor më bëhat Albin Kurti. Pra nda Albin Kurti tash është shënjestra, si kryeministri i Republikës Kosovës, po dhe si personalitet i cili për Vučićin dhe bashkëkontorët e tij dhe krejt serbët të cilët mendojnë dhe janë vijën e Vučićit, është fajtori kryesor. Në sensin e fundit është edhe kuptueshme sepse shënjestruat shefi i qeverisë, që konsiderohet personi i tretë me radhë në kuptimin e hierarkisë shtetërore, dhe njëkohësisht shefi i ekzekutivit, ku edhe policia edhe agjencionet tjera i subordinohen kryeput kryeministit, për e shto FSK-n e cila kërmanda se preme ka presidenten, si pas kushtetutës, dhe naturisht për cila mesajët e qëtartë edhe të pjestartë dhe policisë, është fuqishme, ose s'pako të nëtu, të jetë fuqishme, sepse shënjestrohet kryeministit i venit, përdo në personaliteti dhe personi cili ka mundësi të mbrohet më shumë se të tjerë, kuptimin e mbrojtjes afërt, kuptimin e logjistikës edhe sujitës për cilëse, kur ai kresnohet, kur ai shënjestrohet, atër ku mund të jenë dhe si do të gjindë të tjerët. Pra është më shumë e efekti, apo synohet efekti psikologjik i kresnimit duke rrezikuar dhe kresnuar kryeministin e vendit, pra rreziku për hapat, ose më në thonë tentimi për të përhapë rrezik për mes kresnimit kryeministit, do tjetë maj manë në kuptimin efektit e kujvok në mënyrë metaforike, e kujvok në kuptimin pra e kresnimit të kryeministrit e të tjerët ku më dëmbesin. Kjo logik përdojnë në të raste. Jo që kryeministit për një me do të rrezikohet kuptimin më të mirë qarës. Jo, kryeministit është i fort, mbrohet. Do t'i pës përmbajtjen e këtyre fletushkave. Një prej metoda është shpjegohet, pra nëse ju sulmon, nëse ju kundërpërgjigjet, policia silloni kështu, bëni këtë veprim. A posunohet që përmes këtyre të nxitet një varloj viktimizimi i qytetarëve, pra sepse udhëzohet që nëse ti e pështyn policin dhe ai të godet, ty, thot, ti mos reago. Ne ende nuk kemi informatat se sakta, po me si ju i do të shojmë në vazhdim, sepse gjitha këto akte do dalin minoren, do dalin të dalin mosha e persona që do të reagojnë, do tjetë moshe ri. Ku ata që kanë vepru me vite tona, kanë kryu vepra penale, po në fund ka dalin minoren, ose fund ka dalin mosha e ri, ku përgjësia penale është e zvoglune. Dhe këtë qëllimi ty në është tjenë sa matë viktimizuar, që dalin para faktorin ndërkomtar sa matë viktimizuar, sepse e kanë gjithë kohën ideale, ku në këtë rast, edhe faktorin ndërkomtar e sulmën, ose nuk e pranën kryeministrin e Republikës Kosovës, do vendim të kryeministrit Republikës Kosovës, ku për hirëpar dhe në komet bashkune patëm një reagim, dhe në komplet këtë rast, shteti Serbisë, me strategji tyre, dhe janë duke përdorë se sa ma shumë të viktimizohet. Ne kemi pasë të pandën pej, nuk e kam problem viktimizimin e grupë mosha apo grupe të caktuara për me kalu në një ndishmëri ndërkomtare që është kryu një vepër penale ndaj disa persona ku përshamë nësë jenë të mitur ose jenë të moshuar shumë, përshamë protesta është e penzionierav që është një moshe e ndishme dhe t'jene bindur, nuk kemi informacione, për shojmë në vazhdim se do t'i përdorin personat e mitur ose moshë të re për të arë dhe të kryu por apë ju të shtonë strategikisht pra metoda për të kamufluar, sepse kështu nëzirën letësisht të zbuluar. Këtu është gabimi tyre, metodologjia tyre, gabimi, kopimi tyre i viteve të leta në 90-ta në Republikën e Kosovës, sepse Republika e Kosovës, me institucionet e veta, nuk është shtetë agresor ndaj një etnitetit
Ne kemi dhon gjitha tretat maksimum etnitetit sërb. Kemi dhon si në parlamentin e Kosovës, si në aspektin regional, si në aspektin social. Çdo herë ata kanë përparësi, punësim kanë përparësi, çdo përparësi e kanë ma shumë se gjithë banorët tjerë të Republikës Kosovës. Dhe kjo është dështimi tyne. Ata përdorin metoda viktimizuese, por shteti jonë nuk është atë agresor, nuk është shtet cili përdor dhunën për të orë deri te viktimizimi. Shteti jonë, këtë ras policia jonë, si mas ligjit, si mas procedurav, si metodologjis, e ka për detyr me vepru, sepse është aparat i dhunës. Policia Kosovës është aparat i dhunës, ka mandat me përdor dhunën. Por në kuptimin demokratik fjallë, në, në, si mas ligjit, si mas metodologjis, si mas procedurat, kur ndaj tyrës, ndaj një qytetarit të Republikës Kosovës, rrezikohet qoftë individi, apo qoftë institucionet e shtetit. Dhe gjithë si fjallë, pra, profesor, nuk është vetëm për qytetarët sërë. Po. Plësim, kolegë, administrur, me që ne jemi edhe kolegë dhe meq, jo, aparat i dhunës, po aparat që ka mandat për dërimin e forcës dhe detyrimit. Nuk është edhe nësë policia, po ka dhe mandat detyrimin dhe për dërimin e forcës në zbatim të ligjit. Por si të përdojrë të aparat i dhunës, pra, kur të tapsh, filët e së drejtës, kështë të shkruan. Me gjithë atë libat vjetërën ata. Por kolegu e pat për këtë, dhe mën e pat që policia ka mandat për dërimin e forcës dhe detyrimit në zbatim të ligjit. Jo kundëlisht, në zbatim ligjit. Në kuptim demokratik e thonë. Kërësorën kushtet juridike për të ndërhyrë dhe vepruar. Pra, kështë një plësim, misor dhe kolega, sepse ashtu e digun kolegu këtë dështë të thonë. Të thonë, ashtu apo... Po, ndihet, po. Profesor, kush i bën këto veprime, kush i organizon e kam fjalën? Pra, është këto si kur çështja e fletushkave, pra skenari, është skenari nga shërbimi sekret. Jo, nga Beogradi kjo është skenar, ku janë të kyçur në skenar instancat më të larta të qeverisë edhe të aparatit shtetëror Serbisë me instrumente dhe mekanizmet e tyre të instrumentalizuar në mënyrë kontinuale, të cilat veç ndrojnë ngjyrën, ndrojnë strukturën në të vërtetë në një tjetër gjë. Domethënë, si të rasti i tagave, nëse të kemi përmbajtje, si të rasti i barikadave, janë struktura paralele, janë struktura kriminale, të cilat kanë interesit e tyre strategjike, sepse ato struktura kriminale kanë përfituar nga pjesa veriore. Pjesa veriore ka qenë e pakontrolluar, ka qenë oaz, pikërisht, oaz e krimit, ka qenë oaz në kuptimin e zhvillimit të aktiviteteve kundërlishme, kur janë realizuar fitime të mëdha. Të gjithë dim kontrabanda përmes rrugëve alternative, të gjithë dim se një kohë të gjatë ka pas kontroll dhe monitorim të çakullimit të mallave atje dhe ka qenë oazë e krimit të organizuar. Luftimi i krimit të organizuar, prezenca e njësive speciale atje që kanë asistu hetusit në realizimin e objektive të veta, konform mandatit tyre, është pasi atak kinë se kundër qytetarëve dhe mirëqenjes tyre. Realisht, policia e Kosovës ka vepru si pas mandatit vetë për të luftuar, krimin organizuar, për të luftuar struktura paralele dhe për të vuë rend dhe liqë. Pra ndaj në këtë konstelacion, struktura kriminale dhe paralele janë të rezikuara nga qeveria e Kosovës dhe policia, sepse janë, u është pa mundësu të zhvillojnë më krimin kriminal. Metodat të përdorura dhe më herët, a duken pak si të vjetra, si relikt në kuptim të metodave, këto të fletushkave, pra të krimit të panikës, propagandës. Këto metodat të vjetra për të përdorë në ditët e sotme, të përdorë në gjithë të ndihë, dhe përdorë janë, po, një metodat vjetra. Koha e afisheve, kohën e fashizmit, afishe, fashizmi, kohën edhe më të hershme, pas të kohën e partizanve dhe luftës nacionale shërimtare, dhe në periudhat dëshme kohore, nëse këthejme dhe më mrapa, afishet janë paralajmërim, janë mesaj, janë porosi, të cilat përmes grafiteve, përmes fletushkave, vidisohet struktura e caktuar, paralajmërohen aktivitete, masivizohen strukturat, me fjalë tjera, janë mënyre komunikimit dedikuar një strukturë e caktuar. Mënyrë e komunikimit. Dhe, ademi, do t'ju pyes, zakonisht të lashët me kur bëhet fjalë për komunitetin sërb, në ndodhin në veri të Kosovës, gjitha aktivitetet, por si duhet tjetë shasë institucionove në pjesët e tjera të Kosovës, ku banojnë qytetarë sërb, pra janë edhe shtatet komuna tjera, ku janë qytetarë sërb që banojnë? Këtu janë dy verzioni. Verzioni i parë, sepse gjithë institucionet e Republikës Kosovës kanë mandat të ofrojnë siguri qytetarëve të vetë. Por verzioni dytë është se gjithë ata qytetarë që jetojnë në secilën zonë të Republikës Kosovës kanë për detyrë të ofrojnë ndihmë dhe bashkëpunim institucionet tonë të sigurisë, këtë rast policisë Republikës Kosovës. Dhe nëse kemi rastet konkrete që kemi qytete të banuara me etnitet sërb, dhe të deri tani kemi pasë bashkëpunimi dhe bartja informatës për çështjet të tyre të sigurisë ka qenë e kënaqshme, sepse rrezikohet e mira tyne materiale, rrezikohet familja tyne, dhe deri më tani ata kanë bashkëpunuar me institucionet e sigurisë dhe nuk kemi pasë ndonjë akt
të tillë që shohim mirë të organizuar në veriun e Mitrovicës. Si e tha profesori, do të dallimi i qytetarëve mbrana Republikës Kosovës dhe aty në veri është kriminalitet i organizuar, i mbështetur direkt nga shteti apo Republika Serbisë. Kam përshtypjen që atje është më i dukshëm se kriminalitet ka në zonat e tjera. Problemi i dukshmërisë. Problemi, po ta zëm problemi kriminalitetit me pronat, me korrupsionin zakonisht ka ndodhur, ta zëm ka shtërpca nga Graçanica. Tash nëse SHTP jena ka bisedojm keni kalute drejta materiale dhe procedurale, pyetjen që vot do të thotë është se cilat vepra apo si mas peshës veprës penale, cilat vepra janë matrona. Po, kemi korrupsion, por kur të bëjmë jetë njeriu, si ka qenë Bojnska, korrupcioni dhe jeta e njeriu ose sulmi ose cedimi në territorit tonë është pesha shumë e rëndë veprës penale, se nëse kemi në një qytet të caktuar shtërpës kryetarin e shtërpës i cili akuzohet për korrupsion, i cili është mbash veprim edhe me qytetar të tjerë, jo vetëm me qytetar sulm, ka dhe shqiptar, ka dhe nacionalitete të tjera, ku prin të për interesat të përfitimit kanë arritur qëllimet e veta. Por kemi në veri ku cenohet integriteti, cenohet jeta e njeriu. Kjo është pesha që dallon pesha veprës penale. Ja, profesor, do të bëjmë për një çështje, meqense u fol shumë për këtë çështje në dinarit dhe pati reagime shumë edhe nga bashkësia ndërkombëtare në aspektin e sigurisë. Si mund të ndikoj një situatë e tillë kur ndodhemi pranë një presioni, le të themi, prej Shteteve Bashkuara e të tjera me radhë? Edhe një herë pyetjen të lutem. Pyetja ime ka të bëjë pra me si ndikon presioni i madh ndërkombëtar tek Kosova në aspektin e sigurisë. Për sigurinë nuk mund të kalkulohet. Për sigurinë nuk mund bëhet pazare. Në këtë rast e dëgjuan apo nuk e përfillën, e dëgjuan, do të thonë e përfillën apo nuk e përfillën rekomandimet dhe kërkesat e ndërkombëtarëve, qeveria e Kosovës do të zhvilloj dhe veproj sipas politikës vetë, sipas skenarëve të vetë, kurse siguria nuk mund të atakohet asë të përkresohet si i kundër përgjegje për mos dëgjim të rekomandimeve të ndërkombëtarëve. Mundet në sfera tjera të ketë pasojë Republika e Kosovës nëse vesh rekomandimet dhe këshillimet e mishëve të ndërkombëtar nuk dëgjohen, nuk respektohen nga qeveria e Kosovës, atëherë pasojë mund të jenë të dukshme në segmentet tjera, por në fushën e sigurisë nuk mund të ketë interferime, sepse siguria interferon vetë në rrahët e vetë, nëse përkesuar gjenda në sigurinë e Kosovës dhe atakohet rendi juridik dhe sigurinë nasionale e Republikës Kosovës atakohet seriozisht, atëherë automatikisht ka interferime serioze në sigurinë regionale dhe me pasat nërkomtare, kështu që misë nërkomtare, kështu që ofshën ata në këtë rast, nuk guzojnë, pra nuk guzojnë për përseris me qëllim, të kenë interferime në siguri, në kuptimin e mos mbështetjes, për shembull, mos mbështetjes e mos përmbushjes së obligimeve të tyre në misionin e KFOR-it, apo edhe në forma tjera, sepse siguria nëse rrezikohet të nën Kosovë, pasuret e saj do të jenë të dukshme dhe të fuqishme edhe në region. Nëse e kuptova mirë pyetjen. Është qartë, po këtu e kisha pointe mirë, po zgjademi a ka le të themi shtetet të cilat kanë forcat KFOR-it këtu, do thotë strukturat e sigurisë a veprojnë le të themi të shkëputur apo instancave të politike apo janë të ndërlidhura me shtetet prej nga vinë. Secili shteti ka politikat e vet nacionale. Nëse tash po folim për KFOR-in dhe NATO-n kemi e shohim se ideja nëse vjen Donald Trump thot në presidenti i Amerikës, thot do të tërheq ushtrinë e Amerikës prej NATO-s. Ose ne kemi pa Donald Trump kur është president i Shtetet Bashkuara të Amerikës i qënë notë protest shteteve të cilat nuk e kanë pagu 3% e antarësimit NATO, ku Shqipëria dhe Turkia kanë qenë ato që e kanë pagu dhe ka shumë shtete cilat jenë reziku ose ka kërku në atë ku presidenti Amerikës me largu prej NATO-s që se ka arrit qëllimin e vetë. Ja, tash dhe një prej të bimeve të ti për konvenjët të Amerikanëve e përmendi këtë shështje. Se cili ushtarak, se cili ushtar, se cila njësi që vjen prej një shtetit vetë, spore ata i mbrojnë politikat e shtetit vetë, por politikat e shtetit të veçdarjen në përputhje me një forcë ushtarake, e cila është forcë ushtarake për qëllime paqësore në kadër të Kombeve të Bashkuara, që është NATO, dhe ata deshten apo nuk deshten, do t'i përfillin gjitha procedurat, gjitha strategjit e NATO-s të caktuar në vendin e caktuar. Për shembull, te na e kemi KFOR-in, e kemi pjesën tjetër në Bosnjë-Hercegovinë, e kemi shtetet që janë anëtare të NATO-s, është në një strategji, apo thonë shkurt, jënë të përcaktuara strategjit e kufire ushtarake
Për momentin, këj ku viju shtarak e kemi në Ukrajin, nuk e kemi për momentin Kosovë. Ka një marë distancë. Po. Plësaj pak të, aso që tha bukur, kolego. Po, ashtu është mirë, po, formacion të shtarak të dërguara nga shtetet e ndryshme si antare të NATO-s në misionin shtarak të Kforit, të gjitha ta ushtar, edhe Amerikan, edhe të tjertë, i subordinuar, me fjallë tjera, i nënshtrohen komandës së KFOR, komandës e përgjeshme, e cila komandë e përgjeshme dhe urdha që miren, vendime që miren në atë komandë, komanda KFOR-it, në krye me generalin kryesor, komandanti KFOR-it, janë urdha për të gjithë ushtarët, edhe Amerikan, edhe Gjerman, dhe të gjithë ata të tjerë që janë. Kurse interesin e shtetëve veç e veç, sigurisht, pajtona me kolegun që janë interesa dhe që me tonë vetanake, po ato me gjitha te në ombrellën, në mburojen e komandës përgjeshme, operojnë teren për të përmbushë misionin, i cili mision është i qartë veç dy dekada e më shumë. Dhe kam një çështje për ta diskutuar, ka kaluar afati për, le të themi, ato diskutimet në Kongresin Amerikan për blerjen e sistemit Javelin. Kosova ka të drejta blej tani, ti nisë procedurat për ta blerë. Si ndikon, profesor, kjo çështje edhe në aspektin, le të themi, psikologjik të si sjelljes dashakeqësve të Kosovës? Kosova ka drejt me mbrojtje. Kosova, e tha bukur kolegu më herët, nuk është Republika e Kosovës dhe shteti i Kosovës shtet agresiv dhe sulmues. Asnjëherë, ne jemi shtet pastor, por kemi të drejtë të mbrohemi dhe për të mbrojtur nga kërcënuesit permanent, nga thjesht një armik i përhershëm, siç është shteti i Serbisë me keqardhë, po them këtë, por është e vërtetë, ne kemi të drejtë natyrore për të mbrojtur. Edhe për të mbrojtur duhen pajisje, përveç resurseve humane. Këto pajisje nuk kemi mundësi t'i prodhojmë. Shumë e një interpretim shumë i thjeshtë. Prandaj mund blehen ato. Mund blehen natyrisht duke përfillur rrëpsisht procedurat të cilat janë shumë strikte, nërse në lasë konkret miratimi nga Kongresi, me pastaj protokollet tjera atë shqitjes e kështu më radhë, por Kosova ka nevoj të mbruhet dhe në planin 5-veqar transformimit të FSK-s në ushtri moderne, janë para pa dhe fazat në për cilat faza duhet të konsolidohet struktura, duhet të konsolidohet ushtria në kuptimin e pajisjeve, në kuptimin e ushtrimeve dhe gjithçka tjetër që i duhet një ushtrie moderne. Prandaj në këtë frymë të konsolidimit struktural dhe atij logjistik, që në kuptimin e pajisjeve nevojshme ushtarake, Kosova, Republika e Kosovës dhe FSK-ja do të pajisen me ato raketa antitank të cilat janë fjala funit ose spako arma ma moderne e mbrojtjes kundër njësive të blinduara, kundër tankseve kështu me radhë. Sa do të shihet kjo si rrezik nga të tjerët, nga dashakqinjtë e Kosovës dhe si do të përjetohet, është çështje e tyre. Çështja jonë është të mbrohemi, të pajisemi një orën përpara. Pse? Që në rast të ndonjë mësimi eventuale në kufit të Kosovës për të deportuar mbrana me qëllime të aneksimit të pjesës të territorit dhe çfarë do të thotë qëllimi tjetër dashakeqësh të përballen rezistencë të armatosur. Mjaftë, ju falenderoj shumë zonë Çollaku, zonë Adem, ju falenderoj shumë për kohën që keni qenë të ishit në studiot e emisionit 5. Do vazhdojmë ne tutje ashtu si do të sjellim edhe një herë një informacion që ka të bëjë me çështjen e problemit të dinarit, e cili po konsiderohet si veprim i drejtë për Kosovën, por pak problematike në aspektin politik. Banka Qendrore po këmbgulse që nga një shkurti ka hyrë në fushi rregulloria që përjashton dinarin nga përdorimi për pagesa me para të gatshme. Por ky vendim në fuqi mbetet vetëm formalisht, pasi që qeveria nuk do të zbatoj asnjë mos ndëshkuese gjatë periudhës së tranzicionit dhe ju ka bërë thirrje institucioneve të tjera që të mbajnë të njëjtin qendrim me përkushtim. Përkundërse në fillim deklaronin se BÇK është institucion i pavarur dhe se vendimi nuk negociohet. Ky ndryshim i qëndrimeve përputhet me kërkesat që kanë shprehur vazhdimisht vendet e Quintit. Radio Televizioni Dugazini ka kërkuar përgjigje lidhur me këtë vendim nga ambasadat amerikane, franceze dhe britanike, por deri në publikimin e kësaj kronike ato nuk janë përgjigjur. Me rastin e konferences së sigurisë në Mënje, ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Tërthorazi, ka komentuar raportet Kosovë-Serbi. Tema e këtij viti, dinamika humbje-humbje në politik, a nuk përputhet në mënyrë të përkryer me atë që shohim aktualisht midis Kosovës dhe Serbisë, që të dyja deri tani po e kënaqin audiencën e tyre lokale, por nuk po afrohen më shumë qëllimeve të përbashkëta si BE-ja. Njësit e zhvillimeve politike vlerësojnë se kjo tërheqje nga vendimet që disa kohë ka qenë strategji e gabuar e qeverisë aktuale.
Politologu Shkodran Ramadani mendon se Kosova e pagoi çmimin e Këshillit të Sigurimit në OKB, ku qortuan nga partnerët, përkundër që vlerëson se ndalimi i dinarit është vendimi duhur. Qeveria ka marrë fillimisht vendimin e duhur që ka marrë iniciativën për të ndaluar dhe më pas është rrekur, por duke e pranuar një fanyrë gabimin e bërë para bashkisë ndërkombëtare. Kështu që kjo nuk ishte një fitore e madhe politike e Kosovës, e asëse edhe si kur të zbatoj me njëherë kjo vendim, mendoj që është prapë shumë pak i rëndësishëm se sa çështje të mëdha që karakterizojnë dialogun Kosovë-Serbi. Ramadani mendon se të dyja palët po mundohen që përmes taktizimeve të ndryshojnë diçka në teren, por vlerëson se shumë pak mund të ndryshohet për mbajtja marrëveshjeve të arritura. Radhash për intervistën në studio, kam kënaqësinë që të prezantoj Muhamedin Kullashin, ish ambasadori i Kosovës në Francë, akademik Kullashi, mirë se vjen. Mirë se vjen. Zhvillimi është zakonisht interesante politike, zë Kullashi, po kemi shumë reagime rrëth qështjes e dinarit. Cili duhet tjetë pozicioni i Kosovës për vendimin e fundit Bankës Qëndrore të Kosovës? Nuk jam ekonomist, veç do të thë që kërkesa, si që po e shofim prej miqve, prej përfaqësuesve të shteteve që e shoqërojnë Kosovën që shumë vite në zhvillimin e saj, është që përmes një koordinimi me këto fuqi që të mund të gjenden zgjidhje të cilat mjaftëherë tjera do të evitojnë tensionet, do të e tjera, kështu që për holësi nuk mund të them veç që thjesht me një koordinim, me një bashkëpunim me fuqitë më dha të cilat na kanë ndihmuar deri këtu me vite. Do të ajo pyesja pikërisht në aspektet politike, profesor, reagimet kur kemi reagime prej miqve, partnerëve, siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Franca, Gjermania, Britania e Madhe, çfarë sinjale që janë për Kosovën? Varet çfarë ato mjaft qartë i thonë. Janë kritike në me tonë kritike në këtë rast. Kritike edhe nuk është hera e parë. Është kjo një situatë e re që nuk e kemi njoftni. Ne jemi që një kohë në sanksione të shteteve mike, të cilat kanë pasur një rol vendimtar në qlirimin e Kosovës, në rindërtimin e Kosovës, në krimin e shtetit të Kosovës, bashkë me të themi faktor politik e tjerë, edhe ne nuk kemi pa situatë kur kemi qenë të ndëshkum për mos koordinim. Edhe është një situatë e re, jo aq e këndshme, jo aq e mirë edhe për ekonominë e Kosovës, janë kalkulu humbjet për shembull për ekonominë e Kosovës që këto sanksione i kanë prodhuar. Dhe kur jemi në masa sanksione, sido që i quajmë, janë bërë, profesor, këto pikpamjen tuaj për shkak të gabimeve që i ka bërë Kosova, apo me gjitha sepse ka interpretime të ndryshme, ka interpretime që jenë në të drejtën tënde, por veprimet nuk janë të koordinuara? Më duket me gjitha të që ata e kanë tërhek vrejtjen disa herët, që për zgjidhjen e disa problemeve, një koordinim që shka qenë edhe praktik, nuk ashtë e rejë, nuk ashtë asgjë, edhe më duket që koordinimin vetë vetiu nuk ashtë diçka fyse, nuk ashtë diçka që e cenon dignitetin e qeverisë ose dignitetin e këti institucioni, se është fjala për shtetet të cilat në kanë ndihmu, edhe vazhdojnë në ndihmojnë, edhe ju, shifeni, për koordinim fuqitë më dha bashkëpunojnë me zvetë. Edhe ata nuk e kuptojnë mirë pse ne që nuk kemi shtetë shumë i madhë, pse për një herë mirën vendimi që s'ka nevojë për koordinim edhe theksi vetë në një formë të sovranitetit që është një formë shumë reduktume sovranitetit. Sovraniteti... Në forma sovranitetit sot, pra profesor, në kuptimin, nuk ekziston kuptimin klasik të fjale sovranitet, sfare konsiderohesh në të kaluarën, ku është pra kjo nivelli sovranitetit sot? Nivelli sovranitetit është edhe sot shumë i rëndësishëm, por thjesht nuk mund të ndahet prej këti bashkëpunimi me shtetet të tjera. Sovraniteti një shteti varet pikrisht nga lidhët që i ka me shtetet tjera. Se këto lidhë janë edhe ekonomike, edhe politike, edhe kulturore. Nëse varfrohen ato lidhje, do psohet një shtet, do psohet në bashkëpunimin ndërkombëtar, do psohet në bashkëpunimin ekonomik, do psohet në bashkëpunimin kulturor. Edhe kështu që kjo gjithsesi është diçka që duhet të evituohet, duhet kapërcehet kjo situatë në të cilën ne i kemi këto sanksione. Edhe të gjindet zgjidhje bashkë, thash fuqitë e mëdha kooperojnë edhe koordinohen shumë mirë me zvetë.
Kështu që... Dhe ko problemi që s'po koordinua me një shtetë vogël, Frosar? Po, prandej, këtu është problemi, nëjse, o shfalja për një qeveri e cila theksin, pra, kuptoj me vend sovraniteti, po në një kuptim të ngusht mjaft, edhe të reduktum. Sovraniteti një shteti zhvillohet pikrisht me lidhet me shtetet tjera. Jo prej sot, mendimi politik të platoni e keni definicion e politikës, flet definicioni politikët ashtë krimi lidhjeve. Ju jeni një shtet i cili mund të qmohet nëse keni lidhje me shtetet të tjera, lidhje të frytshme, dhe të atë edhe ekonomike dhe që nuk nënkuptojnë shfrytëzimin nëse e tjera, tjera. Edhe Kosova e ka një histori të një qerek shekulli së paku të bashkëpunimit shumë mirë me shtetet, të cilët kanë pasë rol, si që deni, shumë transition, në qëllimin e Kosovës, në rindërtimin e Kosovës, në mbështetjen e Kosovës. Unë e kam parasysh të përvojnë, për shembul, time, për ju flasë që pasi që nga kanë largu prej universitetit, unë kam shku në Francë, jam kysh në universitetin Parizitet. Prej asaj kohë, dhe të prej vitit 91, të marë parasysh situatën si ka qenë në ishë Jugoslavi, luftat edhe konfliktet, nisë të shtruat edhe qështja e Kosovës. Ajo ka qenë anër, sepse luftat kërësore kanë qenë Kroaci, Bosnje e tjërë. Edhe në një vendit cili ka qenë shumë pak ka ditë edhe për Kosovën, pak ka ditë madje edhe që ka shumë shqiptarë, të themi në. Gradualisht kanë lindë shoqatat të cilat kanë konstatu edhe kanë hetu faktikisht një ngjashmërimi dhe situatave krimive që Serbia i bënte në Bosnje edhe në Kroaci, me ato që nisin pastaj në Kosovë. Edhe këtu një pjesë e konsiderushme e shoqatave që janë marrë me këto krime, me politikën e krimeve të Serbisë, do të orientojnë shikimin gradualisht edhe ka Kosova. Kështu në vitin 91 themelohet pranë revistës së SPRI Komiteti i Kosovës. Kështu ka në vëmendje ndërkombëtare. Kështu pra erdhe në vëmendje ndërkombëtare Kosovë. Po ka orë se ka qenë një pol shumë i rëndësishëm intelektual. Aty ka qenë emna të mdhej të intelektualve francezë, Claude Dufort, Edgar Morin, etjera, etjera. Edhe ka qenë intelektual të cilët kanë pas një komunikim shumë të mirë me deputetët të tyne, me politikajt, me ministrat, diri të kryetari i shtetë. Kështu që për ne ka qenë e një mbështetje shumë e fort në komunikim me instanca transishme shtetënore të Francës. Dhe, profesor, Balkanit do mëzdo shumërisht ka qenë vëmendje në përëndimit prej, le themi, luftës parë botërore e këtej. Mirë po, do të një pësë pak për raportet Kosovë-Sërbi, tani. Asëse ka shekull që dy shtetet, dy kombet janë në një konflikt, dhe nuk ka rinë të kenë një marveshje. Pse nuk ka një marveshje? Ku është problemi? Është problemi tek ajo që Sërbia ende ka synime teritoriale, apo cili është problemi këtë që s'po arrijet kjo marveshje? Serbia ka synime teritoriale. Është të sigur të dhe loja rreth Veriut e tjera është një synim teritorial. Mirë po, si që dini, ambicet e Serbisë teritoriale janë edhe të Bosnia, edhe tash janë fokusun në këto dy vende. Mirë po, ne kemi me gjithë të një mështetje shumë të sigur prej fuqive të mëdha, prandaj edhe rëndësia kultivimit të këtyre raporteve me këto shtete, të cilat bëjnë që Serbia nuk u zonë të hyjë në Kosovë, nëse e din që ato shtete në mprojnë. Nëse dopsohet në bështetja e këtyre shteteve, atër mund kënë edhe tundimet, të themi, të keqë përdorin situatën ose ndryshimin e situatës. Kështu që edhe qështja e sigurisë e Kosovës varet nga lidit që i ka në shtetet. A kanë, profesor, në këtë rast nuhatje nëse guxoj ta quaj kështu të zëmë Serbia, kur ndërmerë akte agresive, qëfar e ishte rasti i sulmit terrorist në Banjsk, kjo qëfar ndodhë tani në veri me largimin e policëve, strukturave paralele, e tjerë organizatat që Kosova i ka shpallë terroriste, pra a ka nuhatje që gjërat në teren, në geopolitik, edhe mund të ndryshojnë dhe ka nuhatje që mund t'ju shkojt i shka në favor? Unë mendoj që ata janë edhe të testu. Ata testojnë deri ku shkojnë bështetja e fuqive të mëdha ka Kosovë. Ata i testojnë edhe situatën brendshme, ju e dhe një sulmi në Banjska si ishte edhe ajo ka qenë faktikisht një testim i ndërkombëtarve. Unë mund të përmend një reagim të fuqive të mëdha i cili u bë publik atëherë kur doli çështja ose problemi targa. Targat e u kriju një tension që targa duhet jenë tonët e tjera. Ajo ishte shumë mirë. Problemi ishte se
e Vučići urdhëroi ushtrinë vet si kujtohet në kufi e vuni në gjendje të gatishmërisë, edhe ishin kërcënimet. Ishin kërcënimet sepse thonin që për shkak të tabelave rrezikohet të drejta, të rrezikohen të drejtat e sërve të tjera, ishin manifestime të tjera manipulimit dhe përgatitja në atë zonë të verit. Edhe ka qenë një reagim pikrisht atëherë kur ai ka urdhëruar që trupat ushtarake rreth kufirit të vehen në lëvizje në gjendje të gatishmërisë, ka qenë një reagim i zyrtarëve të lartë të NATO-s, të cilët e kanë njoftu shtatë madhurinë e ushtrisë sërbe zyrtarisht se nëse lëvizin, trupat e NATO-s do të zhvendosen, e kanë jap një orar, për kaq orë vin prej këtyre bazave këtu, për kaq orë vin këtu, për kaq orë vin këtu, nëse lëvizni, nëse provoni, do thotë të hyni në Kosovë. Edhe tash kjo ka qenë via politike e Vučići që të krijojë tensione politike në këtë rajon edhe testimi i tij. Por kur balafaqohet me këtë aspektin praktik, ushtarak, çfarë ndodh? Po, kjo ishte tash, dhe të them, përgjigja e NATO-s ka qenë shumë precizi, thash. Ata e kanë njoftu shtatë madhurinë e ushtrisë sërbe, që nivelin e gatishmërisë, nivelin e transportimit të trupave në rast se provojnë. E kjo ka qenë, të themi, një përgjigje shumë e mirë, shumë e sakt në favor të integritetit të vendit, në favor të sigurisë së këtij vendi. Gazeta e përditshme Dana së Beogradit i ka botu tri fjali, jo ma shumë, me që ka qenë një komunikim konfidencial midis NATO-s, sërtare të lartë NATO-s, edhe të shtatë madhurisë ushtrisë sërbe. Aty, ata e kanë njoftu, ato tri fjali janë fjalimi që e njoftojnë kryetarin Vučić, ato e njoftojnë kryetarë, a i po i bërë në vizjet me fjallë tjera, me trupa, mobilizimin e tjera, ja kanë tërhejgjë vrejtjen. Në që tri kryetarë, na kanë tërhejgjë vrejtjen se pika ose caku i par i sulmit do t'jemi ne, shtatë madhuria ushtrisë. Këto tri reshta kanë qenë tërhejgjë vrejtje kryetarit të një që mos hen në aventurat të tila me fjallë tjera. U zgjohë pikrish, profesor, a i medium pra Dana, sëpse është pak njërë medium i kritik. Është medium kritik, dhe po është medium me ndikim, prandej edhe ato tri reshta janë dhënë, atyre janë bërë, që të publikohet, që edhe opinionit të jeti njëftu. Shumë shpejt pas asaj, Vučići në Beograd tha, dhe të të kore qetësoj manovrat, të themi, politike, ma do kanë qenë mati për manovra politike, tha, nuk duat ju shohë përsëri shpinden, me fjallë tjera, kur në atoja ju kanë djekë, edhe popullësis, edhe të ushtrisë, edhe u tërhoqë. Kjo është një, të themi një epizod, edhe testimi ka qenë nga dishmëria e vendeve perëndimore që të reagojnë. Kështu që nësë kemi asë një interes me i dopsu lidhjet asë politike, asë ekonomike, asë të tjera, me vendet që kanë pasë rol që një qerek shekulli, rrëth ndërtimit të shtetit të Kosovës, rrëth largimit të Serbisë. Ata që e kanë largu, natërishë lukta e luftarët tonë, ka qenë shumë e rëndësishme, për forcat të cilat njërë vendimtare i kanë largu për hertë parë, historikisht nga këtë rol, ka qenë NATO-ja, kanë qenë fuqit e mëdha që i kanë marë vendimin. Edhe harresa e kësaj, në qëfar dhe situate, mund tjetë i damsh me thjesht për sigurin. Mund t'i kushtoj Kosovës? Por na? Mund t'i kushtoj Kosovës? Mund t'i kushtoj, sigurisht. Mund t'i kushtoj se pari... Se ka fështypjen, profesor, në harresën e kemi pak një varloj armiku, konsistent. Jo vetëm na, jo mund t'i ndodhe dhe edhe të tjerve, sigurisht që nuk është mirë t'harohet kyqerek shekullit i mbështetjes, të themi në situata shumë të fështypjen. Mund të them njërë anekdotike vetëm një detaj. Në kohën kërë kam ushtru funksion e ambasadorit në Francë, jo një herë, ambasadorit e disa vendeve të botës e tretë ma larë, nuk e kanë kuptu mirë pse kanë ndodhë intervenimi, pse fuqit e mëdha kanë intervenu për Kosovë. Nuk e kanë pas, kanë qenë mjaftë mirë njaftumë, edhe janë përpjek të kuptojnë, si ndodhë që fuqit e mëdha, numër ka që i madhe fuqit, të mobilizohet për një vend vogël. Sinqerisht, thoni në ta ambasador, unë nuk e kam ditë bile Kosova që është bo shtetë. Dimi Jugoslavinë, Beogradi, kanë pas lidi me vendet, po janë kryo dhe disa shtetën, në ndërkuj e dini prej Slovenisë dhe. Por për ta enigëm ka qenë pak, se
se shteti vogël, të themi, edhe nuk kanë pas rast të dëgjojnë çka ka ndodhur në Ballkan, edhe kanë qenë shumë të kurështar të kuptojnë si ndodhi mobilizimi kaq i madh i fuqive të mëdha në mbrojtje të këtij populli edhe këtij vendi. Sepse supozimet janë që duhet të ketë ndonjë ose pasuri shumë të mëdha të natyrës ose diçka gjeopolitike të veçantë kërkonin një enigmë, pozicion gjeografik. Jo, ka qenë, ju e dini shumë mirë, ka qenë një agresion i Serbisë ndaj Slovenisë, ndaj Kroacisë, ndaj Bosnjës e pastaj Kosovës. Këto janë akumuluar. Enigma që kërkonin ata nuk është aq enigmë, është përsëritja e agresioneve të Serbisë në Ballkan ndaj këtyre shteteve e shoqëruar me masakra masive ndaj popullsisë, ju e dini, edhe në Kroaci, edhe në Bosnjë. Edhe në Bosnjë, pastaj edhe në Kosovë, edhe kur fuqitë perëndimore vendosin të ndalin këtë agresivitet të Serbisë. Dhe, profesor, do të pyes për një çështje që ka të bëjë me një marrëveshje ndërkombëtare. Pra, bëhet fjalë prej marrëveshjes së prillit të 2013-s mes Kosovës dhe Serbisë, na shoqëron një temë që është asociacioni i komunave me shumicë serbe. Na krijohet, na kërkohet në vazhdimësi që të krijohet ai. Çfarë duhet ndodhë me këtë mekanizëm? Se këto debate e dini që zgjasin shumë. Në Bashkinë Evropiane janë 22 shtete që kanë asociacione. Të forma të ndryshme, edhe sa e di, sa më kujtohet, nuk ka ndonjë problem serioz. Ekzistimi këtyre asociacioneve do të thotë që kërkon mbrojtjen e të drejtave të pakicave që janë brenda një shteti. Kërkesa, ne synojmë të hyjmë Bashkinë Evropiane, ne synojmë të hyjmë Këshillin e Evropës. Kërkesat e ndjeshme edhe nga të parat që ata i shtrojnë në tavolinë kur shqyrtojnë janë si trajtoni ju pakicat. Mënyrë institucionale. Edhe është pikërisht në çfarë forme institucionale ju i garantoni të drejtat e pakicëve. Edhe po them mbi 22 shtete i kanë këtu edhe nuk ka ndonjë problem as ndonjë tension të veçantë. Janë tensione këtu për shkak të politikës së Vučićit, por ato pikrisht mund të zgjidhen pikrisht me adoptimin e një asociacioni i cili është diskutuar që sa ku. Edhe fund fundit janë përvojat politike, po them edhe shteteve të tjera, cilat nuk mund t'i ignorojmë, edhe që nuk kanë shkaktuar kur farë tronditje dramatike, të themi, dramatike, pse kemi punë me Serbinë dhe që të përpiqet eventualisht me keqpërdor, mirë po, ne nëse i kultivojmë marrëdhëniet me fuqitë më dha, ne do ta kemi sigurinë e Kosovës. Nëse jo, nëse mbyllemi, nëse mendojmë që ne i zgjidhim vetë problemet, s'ka nevojë jemi sovran, na vendosim vetë edhe nuk na duhen këta fjalë tjera, se ne dim vetë me i zgjidh të gjitha problemet. Unë po them fuqitë më dha janë të koordinuar rregullisht me Zveti. Profesor, e keni shërbyer për vjetë të tëra si ambasadori i Kosovës në Francë dhe duhet ju pyes në përvojën edhe botër akademike, a tregohet ndonjëherë bashkësia ndërkombëtare e pa drejt me Kosovën? Po mendoj, a tregohet ndonjëherë, ajo duhet konkretizohet në që mënyrë, ajo që është ma karakteristikë, është me gjitha të një... Nëse guzoj të aplëcoj pyetin, profesor, të zëm, bashkësia ndërkombëtare nuk e ka sankcionuar Serbinë, se nuk i ka vënë sanksione as Rusisë dhe as për rasin e Banjskës, ndërkohë që Kosova ndodhet nën sanksione për një vendim që kishte të bënte me territorin e saj, çështjen e kryetarëve të komunave në veritë Kosovës. Pra, a ka një farë disproporcionaliteti në qëndrime ndaj dy shteteve? Shefja, një problemi është këtu që në fakt ata kanë kërku që të koordinim, mos marja, që ne kemi pas historinë e targëve. Historia e targëve e cila eskaloi deri te kërcënimet për shembull me mobilizime të ushtrisë e tjera për targa. Ai problem i targave u zgjidh. Mungesa e koordinimit i shkaktoi tensionet. Kështu që nuk ka asnjë interes ton thjesht mos koordinohemi me fuqitë më dha, sepse me ato ne mund të zgjidhim problemet. Po ato janë mbyllin vetët horizontin edhe politik edhe ekonomik, kështu që theksi vihet e ajo që ata po na trajtojnë në fakt. Ju e dini që fuqitë e mëdha, këto fuqitë e mëdha e kanë mbështetë Kosovën kundër Serbisë. Se ata nuk mund, e ndër të pajtohen që Kosova është bërë shteti pavarur, se e kanë humbë. Edhe një pjesë e këtyre tensioneve është pikrisht rezultat i kësaj që nuk arrin të agulltisin që Kosova është pavarësu si shtetë.
Dhe pikisht në këtë funksion e kisha po e shtroj si çështje para ca ditësh mysafir në këtë studio ambasadorin e Gjermanisë dhe të Francës dhe u parashtrova pak a shumë pyetjen e njëjtë profesor dhe ambasadori i Gjermanisë më përgjigj fare thjesht sa vizitën e parë jashtë ministri i mbrojtjes sa e bëri në Prishtinë, nuk e bëri në Beograd. Çfarë sinjale janë këto në kuptim diplomatik? Po sinjale shumë pozitive, po më duhet keni pa deklaratat e tij dhe keni pa deklaratat e tij në Beograd. Deklaratës që janë qartë që ata do të vazhdojnë të mbështesin Kosovën në këtë kontekst, edhe në këtë kontekst tensioneve që janë kriju, do të tëtë me Serbisë, me ambicin e saj pikrisht që të qregulloj edhe raportet midis Kosovës edhe midis. Preokupimi kryesori Serbisë edhe me këto manovrime, ashtë si të damtoj raportet e Kosovës, se këmë mbështetje, thash, ka qenë pa kapshme për një pjesë transishme të shtete me cilat kam me zyrtarët e tyre kam komuniku edhe nuk e kanë kuptu pse kaq shumë është në mbështet një vend i vogël. Për çfarë arsye tjera tjera. A strategjike, profesor, kjo pra që Serbia e ushtron si strategji që Kosovës t'ja dëmtoj marrëdhëniet me partnerët e mëdhenj? Ajo është preokupimi kryesor i Serbisë edhe i këtij regjimi. Preokupimi kryesor se këndemi reagimet ndaj Serbisë nëse bëhen në një mënyrë që injorojmë mendimet, këshillat, sugjerimet, bashkëpunimin thjesht. Në tash fuqitë e mëdha rregullisht për ditë komunikojnë me Zvedjet dhe bashkëpunim. Edhe del pak a shumë prej një qasje të themi të kufizume politike, ku koordinimin e shohim si diçka që e cënon sovranitetin tonë. Nuk ka sovranitet nëse është i varfë, nëse sovraniteti shkon ka izolimi, nëse sovraniteti, këto e dëshiron Serbia faktikisht. Problemi i Serbisë që një çerek shekulli është pse fuqitë më dha e kanë mbështet Kosovën në të gjitha këto fusha, në të gjitha këto nivele. Dhe nëse mund ta bëj një pyetje profesor, po, si po shkojmë ne si politik, por shqasim në kemi shkarje në këtë le të themi pozicion shtet dërtues? Fatkeqësisht po. Ne nuk kemi pas asnjëherë më parë sankcione, kritika të ashpra të themi pikërisht për kësaj se jemi do të thotë ekziston kjo prirja që të injorojmë kërkesat e tyre edhe këtë bashkëpunim kështu që ajo nuk është një interes tuk, ajo është një interes Serbisë. Damtimi i interesave të Kosovës me shtetet e fuqishme, ata e kanë përjetu si shumë të vështirë sepse në të kalurën Serbia ka qenë aliate edhe me Francë, edhe me Shëban, edhe me etjera etjera. Qyptarët e Kosovës nuk kanë qenë faktor subjekt ndërkombëtar, kanë qenë një subjekt të themi në suas të ish Jugoslavisë. Që situata të përmbyset deri në atë shkollë, sa Kosova të bëhet objekt i mbështetjes së shumë shteteve të mëdha, shumë shteteve të fuqishme, kundër interesave të Serbisë, po të ashtu i kanë përjetuar. Të themi, është një ndryshim i madh. A ishte humbje atëherë për Serbinë dhe ndryshimi i trajektorës në rrugë? Humbje gjithsesi, se ata, aq më tepër për shkak të qasjes mitologjike, Kosova e shajt, është djep e tjera e tjera, aq ma vështire kanë përjetu se e kultivojnë atë shenjë tri edhe atë mitologji të themi me cilën e kam vështirë të pajtohen që këtu jetojnë shqiptarët si shumicë edhe sidomos që kanë mbështetje ndërkombëtare. Problemi kyç i Serbisë është si të damtohen. Edhe kështu që nuk është mirë të punojmë në drejtim, nuk është mirë të ndihmojmë Serbinë që t'i damtojmë raportet tona me shtetet fuqishme që na mbështesin që një çerek shekulli. Profesor, në fund duhet ju pyes për një çështje, meqense jemi në prag të 17 shkurtit festës së pavarësisë të Kosovës, po bëhen 16 vjet. Ku është Kosova prej perspektivës tuaj? Pra, prej kur ishit ambasador herën e parë në Francë 2008-ën dhe sot, ku është Kosova në dimensionin e vet politik? Shifjeni, vet festa e parë në Paris ka qenë shumë e rëndësishme. Unë kam shku më dhe me vite, 8 vite, për shembul në festa shtetërore shumë vendeve tjera, kjo që njëra prej festave të mëdha, ne kemi pas numër të madh të ambasadorve prap të fuqive të mëdha. Unë kam ndodhë me vite mandejt shkoj në shumë ambasada tjera në festa shtetërore, kër nuk është po asë një ambasador i këtyre shteteve të mëdha, asë një bashkë. Tek ne kanë ardhë. Kanë ardhë edhe intelektual francez që me vite unë marrë me qështjen e Kosovës. Kanë ardhë shkrimtar të mëdhej të cilët kanë reagu lidur me. Unë po e përmendi vetëm shembullin për shemb, njëri prej reagimeve të fuqishme të intelektualëve francez ka qenë pas masakrës që trupat sërbe bën në Prekaz. Edhe pas kësaj, për dy ditë, ajo ka ndodhë me 5, në Prishtinë me 7, me 1000 qytetarë francez,
po, se pare ka nisë në sheshin e Trokaderës, që në organizu edhe ka qenë një kthes. Edhe kjo është edhe një vizion i Adem Jasharit. A e ka dit, a e ka kërku, ka shku ka një sakrific, edhe ka dit që ajo sakrific shkaktoj një ndryshin. Si përmundim, profesor, në fund të kësa interviste, e keni prit Kosova për këto 16 vjet tjetë më lartë në qëta sferat, si në antarësimin në organizata ndërkomtare, subjektivitetin e saj ndërkomtar, e tjerë? Shifeni, ne kemi arritë shumë atë për edhe që ndoshta edhe tjertë kanë prit. Ne jemi njoftë në qëtë interval, prej kur u shpallë pavarësia e Kosovës, numëri i madh i shteteve që na kanë njoftë, mbi 100 shtete. Ne jemi antarësuar në shumë organizata, ndërkomtare, edhe rajonale, edhe frymimi i një shteti, i ekonomisë, i kulturës, i saj, është pikrisht ky bashkëpunim përmes këtyre organizmave ndërkombëtare. Unë kam qenë në një qendër transhishme ndërkombëtare, sikur kolegu të tjerë kanë qenë në Londër ose në Washington e tjerë. Edhe po them, ABIA ka qenë më tepër te shtetet që edhe më parë kanë pas për këtë mbështetje kaq të fuqishme dhe transhishme që e kemi pas ne. Fatkeqësisht, ka disa vite që nuk ka asnjë njohje të re, ka disa vite që Kosova nuk antarësohet në asnjë organizatë, edhe kjo është pak e trishtueshme, është me fjalë tjera, për mungesë të efikasitetit, që të arrihe njohje të reja, të jenë integrime të reja, e aq më tepër na po kthehemi faktikisht, ne jemi këtu në problemin sot, raporteve konkrete me fuqitë më dha të cilat na kanë mbështetur një çerek shekulli. Akademi Kullashi, të falenderoj shumë për kohën që ke gjetë ishën në studi dhe emisionit. Faleminderit juve. Faleminderit. Ju zëruan, ne do të vazhdojmë tutje me rrjedhën e emisionit, do të sjellim tani një kronikë që flet për një ngjarje të rëndë që kishte ndodhur në Podujev kohë më parë, e ku i vdekur kishte mbetur një 18 vjeçar, të dyshuarit janë marrë sot në pyetjen e prokurorisë themelore në Prishtinë. Gati një muaj pas vrasjes së Lulzim Fejzullahut nga Podujeva, dy të dyshuarit janë paraqitur para prokurorisë themelore në Prishtinë. Të njëjtit këtë të martë janë sjellur në pallatin e drejtësisë nën masa të sigurisë derisa intervistimi i tyre zgjati pak minuta. Kjo pasi që të dy u mbrojtën në heshtje duke mos dashur të përgjigjen në pyetjet e prokurorit. Prezent në intervistimin e të dyshuarve të mitur ishte edhe avokati mbrojtës i familjes së viktimës. Ky mund të themi që pashtu ka mbetur pranë deklaratës që ka dhënë polici dhe nuk ka dashur përgjigjet në asnjë pyetje, as në pyetjet e prokurorit dhe as në pyetjet e mia si përfaqësues i të dëmtuarës familjes së Lulzim Fejzullahut. Duket kështu të themi kështu që deklarimet të njëjta faktikisht që mbeten pranë deklaratës së policisë ka qenë edhe më herët rreth orës 10:30. Nga shitutje ka thënë se i dyshuari kryesor për këtë rast EK është recidivist dhe se dyshohet se është i përfshirë në një numër rastesh. Ka se paku 9 apo 10 vepra penale, duke fillu prej rasteve të tentimit të vrasjes apo vrasjes në tentativë, lëndimeve të randa trupore dhe vepra të tjera të ngjajshme për të cilat i ka edhe 2 vepra penale aktive, e për të cilat ai është deklaru se kinse nuk e din. Ndërsa avokati i EK-s Skënder Musa ka thënë se gjendja emocionale e klientit të tij ka qenë rënduar dhe se si shkak i kësaj nuk ka mundur të deklarohet. Ai tha se i mituri vetëm ka shprehur keqardhje për rastin. Për shkak të gjendjes tronë emocionale që patë i mituri, edhe për faktin se ishtë duke përdor medikamente mjekësore, vetëm ka shprej kesar dhe ngushtrimi për familjen edhe kesar dhe për keshësnin që ka ndodhë rasti. Në këtë fazë nuk pat mundësi më deklaru, po që ndrojmë tërsi pra deklarimeve që i ka dhonë në polici. Nuk i manë veprimet. E avokati i të dyshuarit tjetër Florent Latifaj nuk ka dashur të flasë për mediat pas intervistimit të AA duke thënë se të gjitha i kanë thënë në institucionet e drejtësisë. 18 vjeçari Lulzim Fejzullahu vdiq më 20 janar si pasojë goditjeve që mori nga dy të miturit, të cilë fillimisht e kanë goditur me makine, më pas edhe me shkop bejsbolli. Do të jemi në informacion, ish kryesh shefi Këshillit të Pavarur për Media, Luan Latifi është shpallur fajtor për veprën penale të marrjes së rishfetit dhe është dënuar me 2 vjet burgim me 5000 euro gjob. Vendimi është shqiptuar mëngjesin e së martës në gjykatën themelore në Prishtinë, ndërsa përveç burgut të gjobës, ndaj Latifajt janë shqiptuar edhe masat e tjera, aty me dënim plotësues është ndaluar ushtrimi i funksioneve në administratë publike për një periudhë prej 3 vjetësh. Luan Latifi ishte arrestuar në qershor të 2021 bashkë me ish-drejtorin e administratës së financave në KPM Arben Bilalli.
fundit kishte pranuar fajsin dhe ishte dënuar me 140 ditë burgim e gjo prej 12.000 eurosh. Ka qenë informacioni i fundit për sot. Shikues të nderuar, më gjithsesi është informacione në 19:30 të klajmet qendrore në Debat Plus është zgjedhjen se i ftuar sot, ndërkohë të rejat i fundit i gjeni në tukagjini.com, unë le ta kem nesër në orën 17. Mirëmbrëmje. Çaj ceiloni 700 gram 5.99, nachos italiano 7.99, lëng portokalli frutavit 7.95, ujë natyral kompleti 1.69, gjilpë për flo kardier 2.59, butës për roba ose aromatizuës për lenor 3.69, set gota për lëngje qarstop 1.99, set zika piruj lugu shimi 24 sop 12.90, qërapa për femra ose meshkuj 2.29, patika për meshkuj 9.99. Përfito më tepër! Muzik Live, Rina Ramadani dhe Sead Muqasej me 14 shkurt në Panorama.